Mi dalu që ato sane që nuk të pëlqente nana jote, për mësë mi po vetë, dhe do sane që nuk të pëlqente po aba jëtë, mi dalu edhe mësë mi gjithë në partner. One për i kësaj, shalit pak edhe të eksperienca që nga kanuar për njerëzve tjerë, se one Ljotina e kemi qitë edhe një me një link ku nga kanuar mesaje anonime. Shumë për juve pak e keni keq kuptu edhe punën e kësaj derish, se kena pas shumë derish, së për duka gjenë lipën. Ta shë kuptoj që duka gjinjë është i bukër, mu po e krejt, po jo dëmës dëshmërisht derish është lidhen të qajo. Jo, daddy është as pak nuk lidhen të qajo, ajo është daddy crush nështa me pas... Lidhen daddy issues që për të pëlqejnë burat më të më shumë, po... Po, qatë. Okej, okay, daddy issues alo Apalin, jeton në Gjermani, edhe ka familje dytë, plus e ka marrë vesh mas 21 vjetë. Okej. Okay. Dhe më thonë e ka kuptu që po aba vetë, e ka edhe një familje tjetër, jetë të dy feshtë. Jetë të dy feshtë, po. Që ty ta japë mendimin... të kryon shumë pasiguri, ta kryon mendimin që one nuk vlej, fmi tjerë vlejnë ma shumë, mu më kalon, thjesht më ka braktis, edhe ma ndete... Qfar loj atashime e ki në këtë rast, cilin prej që aty në vqe përmanda? E ki atashimin e ndështat pasigurt, po. Ose edhe shmangës. Po kjo, se... kjo këtu ka faj shumë edhe prindi tjetër në këtë rast, po. Se... Nuk e di pse kemi pak shumë tendencë kështu si shoqëni me majtë sekrete ndaj fëmijëve. Ndoshta është më mirë me qenë shumë më transparent. Po, definitivisht se domethënë se nëse ai e kish ditë një mosh më të vogël, vish nëse ai e kish procesuar në moshën 21 vjeçare është traumë dy fesh, domethënë traumë që nuk baba jot është atje, mirë po edhe që e ka edhe një familje tjetër. Domethënë që ti thjesht në moshën 21 vjeçare e kupton që jeta jote nuk është e vërtetë, edhe përveç që ta krijon domethënë problemin që veç e ke pas me babën, të krijon edhe pasiguri shumë atë ndoja që e ka ajë dikën tjetër edhe ti për një me nuk po vlenë kur gjë, se ajë ti ke mujtë të nkonë me pas afër vetës, po e ka dikush tjetër. Për gjithë punën e sekreteve, kur po menën që është mosha ideale që një fëmijë ka pjekurin për me e kuptu? Se çka po ndodh me jetën e vet. Po ndoshta se di këto nuk